Përshëndetje të dashur miq, jemi në ditën e fundit të kësaj jave të parë të sezonit të ri të përputhen. Unë ju përshëndes të gjithëve, kaloj shumë shpejt kjo javë, tashmë studion e kemi të plotësuar, djemt kanë ndruar vendet e tyre, në vendet e parë janë ulur djemt që kanë takimet që do të zhvillohen ditë pas dite këtu në përputhen. Por do të nisim me një takim sot, do ta zbuloj vetëm pas pak. Përshëndetje Arjon. Përshëndetje Bora. Po shikoja këtë formacionin e parë tani të këtij edicioni edhe isha shumë kurioz të presim takimet e këtyre çfarë kanë arritur të kombinojnë, të realizojnë. Si mendon ti takimi i cilës prej vajzave do jetë? Si zgjedhje dhe nga entuziazmi i vajzave që kanë bërë këto zgjedhje, po shpresoj pastaj që mos ketë zhvillime nga këta që duken shumë të shkathët dhe shumë të zot, por kemi për t'i parë pastaj në takimet me vajzat. Patjetër, po sot cili takim mendon se do të jetë? Shifi njërë vajzat, shëtë unë kam përshtypjen duket ajo që ka takimin. Nuk e di, Ridvana, ndoshta? Ridvana. Shpejt e erdhin, Bora. Okej, okay, mirë. Takimi në fakt është bërë në kohë rekord, sepse vajzat i bën vetëm 10 zgjedhjet e tyre, kështu që është dashur të xhirohet shumë shpejt ky takim. Megjithatë, do të shohim se çfarë keni biseduar me njëri tjetrin në këtë takim të parë tuaj në Argjend. Po, takimi ka shku shumë mirë. Jam edhe unë kurioz në pa që shkena dalë, po... Po e la surprizë njerë, me pa kretë që a kena thonë. Qof pak prekupuar Argjend. Nuk je Argjend i ditëve tjera. Qarë ke emocione, apo je i tronditur nga takimi? Jo, nga takimi jam, me takimin jam shumë i knaqëm, po se di, i kam pak dyshime. Kam pak dyshime edhe në lidhje me Ridvanën, edhe në lidhje me disa zhvillime këtu brenda. Por që do të shkojmë dhe t'i zbulojmë me kohën. Interesante këtë që thua, po t'i shikojmë. Që në fare. Dua të le për pak në vojnë. Na bërë akoma më shumë kurios të gjithë dhe për të ndjekur këtë takim, por për pare sa të shkoj takimi, unë të shikojmë takimin, unë do t'ju sugjeroj të freskojnë e pak me natural, me lëngjët e produara nga frutat e përgjedhura me shumë dashuri, 100% të produara nga frutat, pa sheqer të shtuar, me plot vitamina, për një jetë të shëndetshme, një kanaçe ose një shishe e mbushur me fruta. Natyral 100%. Ndërkohë jemi gati të shohim pjesën e parë të takimit të parë të këtij sezoni. Shkojmë. I think back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind sometimes I run away to this time back in history. She reminds me of the summertime way back in 2003. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me. Po vjen shumë mirë që jena sot këtu. Po duke shumë kur. Faleminderit, gjithashtu edhe duke shumë mirë. Çfarë të bëri kurioz të jenë në studio? Po ti pra. Ti kur hyre edhe pjesa që më zgjedhë të parin, të kisha rënë si i pari, po që edhe kishe një djalë tjetër që ta kishë marrë pak vëmendjen edhe. Ta është tu me kuptu paka shumë që ishë ku je fokusu ma heret. Po. Në fakt, kur mëftove në takim, e kuptova paka shumë se ku je. A patë dyshime ma heret, që shumë tonë, a patë dyshime më qirë? Jo, si ishte shumë e zgjedhë, sepse është edhe zgjedhje, nuk mund të themë rastësor, është zgjedhje nga impakti i parë që mund të krijoj. Çfarë përshtatesh ke nga programi? Ke programi? Po. Unë me të drejtën kom hy pak a shumë pa përshtatesh. Natyrisht do të doja shumë dashuroj, por që nuk e di. Nuk dashurojmë shumë lehtë për atë arsye, jam pak skeptik të kjo pjesë. Por që, çojmë. Nuk dashurosh lehtë, pse nuk dashurosh? Po, janë tepër shumë selektiv. Cili është ai karakter që të përshtatet ty, mendon ti, më shumë ti? Unë them zakonisht gjithmonë ajo femra e but, e dashur, e qeshur. Nga njerë ma morin si kur laj pretendimi që unë duhet jetë femra e butë dhe ta komandoj, por nuk është fare vërtit. E nuk jeti pak komandus në mërë dhe një? Pak fare. Pak fare? Pak, pak. Dhe cilat pjesë mund t'jesh komandus? Nuk është se komandoj, thjesht e ndjej vetëm pak më, themi, dua të dihem si burri në një lidhje, kupton? Po, duhet t'jesh burri. Po, të unisë prej tipit që e ki ti, mu më ka dokë si kur e ki pak atë tendencën me kam pak femra, pak mashkulli në një lidhje. Apo e kam gabim? Mendoj se mund të kesh dhe derdi ku gabim, ndosha duke të impakti parë, shumë lëtë të njerës gjithmonë që ndosha duke më shumë e vendosur, ose shumë, ndoshta jo e egër. Nuk i di si të konceptoj, se kam gjua shpesh këtë fjali që duke më pak e egër ose e vrash, por që nuk është ashtu, më pëlqen shumë që partneri imi atëshëm, tjetë burin në mardhënjën tonë, që do të thotë, tjetë aji që
dhe më thënë më ndimon bëj zgjedhje ose zgjidh disa gjëra, por që edhe unë t'jem gruaja për atë, dhe më thënë t'jemi shok bi gjitha me njërë tjetër. Më duket se për këtë pjesë e ke gjetë personin e duhur që në fillim. Kush ma siguron? Ke goditur në shenjë. Po, kush ma siguron? Po, pra se një vetëm, për qatë arsipë për ta. I kam 27 vjetë dhe i kom përjetu dhe sajnë njëtë, edhe po mendoj se më kam bo me ditë se kush jam unë, qka jam unë, qka duhen. Ajo pjesa që mu më ka bo mas shumë të të fort njëtë është të dalurit nga shpia shumë i ri. Sa vjeç ke dalë? 15 vjeç. Me 15 vjeç e kam lënë familjen. Arsye familjare? Për arsye pune. Që kanë të bëjnë edhe lidhje me familjen, sepse ndoshta nga njëherë jeta të cilë në momente ku ti duhet zgjedhësh, edhe në atë kohë une zgjodha të punoj, zgjodha të nisëm për diku tjetër që gjej punë dhe të një bojë familje, se këto qëra. Që punon dhe gjë? Unë kam bërë punë nga më të ndryshme. Tani në Gjermani jam recepcionist në një klinikë private. Por që ma eret kam jetu në Itali, po flasëm për moshën 15 vjeç kur kam lënë shtëpinë, isha në Itali, kam punu si kamarier. Por që si që po të thëja, kam fillu shumë heret edhe mendoj se kjo gjom ka bo mu me u pjek shumë a heret edhe me pas shumë kohë me njoft vetën unë. E ti më patë fanë se jeton dhe një markë. Po. Jeton atje vetë, jeton me familjen. Jetoj vetë momentalisht, praktikisht. Sepse kam bas shkutis nga bashkëtesa që kam shumë. Tregon pak ma shumë për bashkëtesën që ke pas, se nuk funksionoj. Jo se nuk funksionoj bashkëtesa, mendoj që bashkëtesa funksionoj shumë mirë. Thjesht ishte pjesa që a i du lërgojnë një shtetë tjetër. Në palë, ke po? Po, kam shumë ftohtë, praktikisht. Të dhe kësha. Sweet. Jo se nuk funksionoj bashkëtesa, faktikisht, tjeshtë i duhet largohi për që është karriere, puna, një shtetë shumë larnë nga Danimarka, edhe ishte pjesa e orareve, ishte pjesa e mos komunikimit, edhe unë mendoj që kur minimumi nuk ka komunikim, një mardhënje nuk mund të funksionoj. Edhe për këta arsye vendosëm që është më mirë që të shkëputim nga njëri tjetëri, pa e dëmtuar njëri tjetërin më shumë. Unë kam sakrifiku marit për dashurin, edhe më pëlqen edhe njerëzit që sakrifikojnë. Unë mendoj se dashuria është një ndjenjë aqë e bukur sa ja vlen. Çka ke sakrifikuar ti për dashurin? Unë për shembull kam ndruar një herë shtet për dashurin. Gjë që nuk e ke bërë ti për... Po mendoj se është pak e vështirë të duash ti. Mirë, okej, mua kjo pjesë e parë e takimit në fakt më pëlqeu, më duk shumë e këndshme mes ju të dyve, ndoshta edhe për faktin që dukeshit shumë të lirshëm me njëri tjetrin, bisedonet shumë lirshëm me njëri tjetrin, megjithatë, Argjende mbyllë këtë pjesë të parë të takimit me një koment për Ridvanën. Më duket shumë e vështirë të duash ty. Pse mendon kështu? Se di, ma jep atë përshtypjen sikur pak e komplikume, nuk e di pse kam çet përshtypje. Në fakt takimi shkoi shumë mirë, unë kam prit. Po takimi kaloi edhe pritshmërit, nuk e kam prit që ka mundi qaq rehat me Ridvanën, edhe pse kimia mes neve u kanë qysh në puntatën e parë. Po, shumë bërë. Po se di pse nga njerë është, më duket angel nga njerë djallë. Se di, i ka dy ty. Qëfar të tua, Shredana? Mendoj që vajti shumë mirë pjesa e para takimit, faktisht gjitha pjesët e takimit kanë vajtë shumë mirë, edhe pas takimit. Por që nuk e di ku i ka, mendoj se i di ku i ka agendi këto dyshime, ndosha nga këto prapa skena që ndodhin këtu ndërkohë që ne presim të fillojmë apo. Se çfarë prapa skena është? Jo prapa skena, po mendoj disa fjalë që i hedhim njëri tjetrit në mënyrë ndoshta të panevojshme. Disa punja, disa punja të banesh kanë qenë këto që ju kanë bërë. Për shembull drejt dikujt tjetër ose dikujt. Për shembull. Domethënë ndoshta flasim me njëri tjetrin duke i drejtojmë njëri tjetrit duke folur me një tret. Edhe ndodhin këto kesh kuptime, por që do të eliminojmë se nuk janë të shëndetshme. Po kush i bën këto? Ne të dy. Të dy, një kohë. Problemi është se jemi shumë të njëjtë. Edhe zakonisht tipat e njëjtë, tipat si na dy ndeshën gjithmonë. Por që nuk ka pas halo asnjë ndeshje me thonë diçka më të fortë se më është shumë herë serioze, se është vetë takimi i parë dhe me vërtet ka shku gjithçka shumë mirë, po se di ko mas kohe që shme thoni, bëjt dy hapa parasaj, një hap tërhiqen, pasaj bëjt dhe dy tjera dhe një hap tjetër mbrava, nuk e ti pëse ma e gjithmon që të përshtivje. Po, është... Po, mirë, ty, më shpjegoj pak, ty të pëlqen vajzat e vështira? Apo? Nuk më pëlqen të lehta të themi kështu. Por që edhe të vështira të komplikuara, nuk është se... Po mirë, ndoshta të Ridvana, mos të trëm fakti, jo ndoshta që është një vajzë e vështirë, po ndoshta një vajzë që gjithmonë ka prioritet vetën. Kjo mund tjetë. Une, si tip jam në këtë pjesë, ndoshta pak më ndryshe se ajo. Nuk kam gjithmonë prioritet vetën. Nga njëherë është edhe sikur dobësi të vetja ime,
Shumë, folim në eksperiencat e kaluara, jam pendu dikur ma vonë, kur nuk e kom pas prioritet vetëm, por i kom dhamë prioritet tjerve. Ndërsa ajo në këtë pjesë është pak më ndryshe. Së po di që shko me konë herë mes njëve. Nërit, Vana, është të vërtet që ti ke prioritet vete në gjithmonë? Jo, unë kam një listë me prioritete, po unë nuk jam e para në atë listë, me njerëzit që unë kam më afër zemrës, gjithmonë, edhe gjendje shumë herët tjetë aty afër, edhe gjithë e sigur unë dashuroj, apo jam një marrëdhënie, nuk është një herë prioritet vetja, janë të dy. Sepse unë mendoj për një marrëdhënie janë dy persona që e formojnë, është respekti edhe, por... Nuk e di, mendoj se unë dhe gjendje do kemi një rrugëtim ndoshta me shumë, nuk mund të them drama, po kemi keq kuptime shpesh herë. Në të panevojshme. Pa nevojshme. Mund të keni keq kuptime po, mes njëri tjetrit. Do të them dihet ajo energjia mes ne dy. Mund duhet mendimi i Arianit patjetër. Është akoma shpejt bora për të folur për të parë diçka midis tyre të dyve, por nuk e kuptoj të gjithë këtë, takimi duket i bukur sa unë mendoj po të lësh Ridvanën edhe Argentin bashkë për ditë të tëra mund të kem për çfarë të flasim gjatë gjithë kohës me njëri tjetrin. Është pak por e sigurt. Këtë do nënvizoja edhe unë sepse më bëri shumë përshtypje kur pash dy të rinj që jo vetëm shumë të edukuar dhe komunikativ ishin dhe një nga bisedat më të bukura, më interesante që mund të kemi parë duke krahasuar me edicionin e kaluar, gjithmonë. Kur shef këtë bisedë kaq të bukur, kaq natyrale, që të dy kishin se çfarë të thoshin, kishin kuriozitet për të njohur njëri tjetrin, pyetjet nuk mbaronin, përgjigjet nuk nguronin, ishte një bisedë e mrekullueshme midis dy personave që kishin këtë kuriozitetin për të njohur njëri tjetrin, po deri ku do t'i çojë mbetet akoma. Mbetet patjetër për t'u parë. Domethënë të tjerë djemtë dhe vajzat kush dëshiron të flasë për takimin? Po, Jurgen. Takimi më duk interesant, me thënë të drejtën, por e përgëzoi Argjendi për gentilesa që tregoi ndaj Ridvanës, që hoqi bluzën në moment që kishte ftohtë. E vetme gjë që nuk më pëlqeu ishte që në këtë marrëdhënie që ata po diskutonin, domethënë për pjesën që po diskutonin me njëri tjetrin, më duk që Ridvana kishte një figurë më të qëndrueshme dhe ai që përkëdhelej më shumë në të folur, në takim ishte Argjendi dhe nuk tregonte domethënë një prezencë maskullore që Ridvana mund të ketë nevojë, të paktën në këtë vurare. Domethënë ajo pjesa që Argjendi përkëdhelej më shumë dhe ndoshta tonte të tregonte më pas se kërkonte. Po mendon se në çfarë mënyrë e përgdhelës, po kuptoj. Në mënyrën e të folurit, në mënyrën e të shprehurit, në çdo gjë, sepse ti kam këtë pjesë, unë kam këtë pjesë, jam tip. Okej, kjo është tipi jot, nuk e di në çfarë domethënë është tipi jot apo është roli që ti i vesh, domethënë për të treguar përballë përballë asaj. Po nuk mendoj se duke qenë tip aq kushtimisht po them se është keq me fol për veten, gentil ose i qet, i kujdesshëm, i përgdhelshëm, çish po thotë, nuk domethënë se të mungon burrëria. Jo, patjetër se e ke kuptove, nuk po them këtë, por të paktën në sytë e mi nuk tregove domethënë një prezencë maskullore që Ridvana mund të ketë nevojë për ta pasur në krah. Nuk e ke kuptova atëherë kjo, ti po thua se mungonte pak burrëria. Të paktën në këtë aspekt e pash. Po, shumë duk. Unë nuk po. Ndoshta mund ta kem gabim, por kjo është mendimi im. Dakor, si do shoh. Po. Takimi ishte i lezetshëm, por që aty nuk pash asnjë lloj emocioni faktikisht. Asnjë lloj kimie. Herët për të folur për emocione. Më shumë u duk si një bisedë mes dy shokësh shumë të mirë që kanë për çfarë të flasin dhe mund të japin shumë nga vete për njëri tjetrin duke treguar dhe për kaluar. Mendoj se është më shumë pjesa e kuriozitetit, ne jemi kurioz për njëri tjetrin. Nuk jo, domosdoshmë të kemi emocione për dikë që nuk e kam takuar asnjëherë apo. Kjo ishte që pash. Dhe nuk ishte asnjë bezdi në pyetjet që i bëri njëri tjetrit tek. Ishte një bisedë shumë e lirshme në fakt. Dhe ajo që thotë Jurgeni, jam pak skeptiko Jurgen ndaj kësaj se një mashkull nuk mund ta kuptoj dot mashkulluritetin e tjetrit në një takim. E kupton, nuk duhet ta transmetoj ty, duhet ja transmetoj, duhet të flas si vajzë, sepse nuk ka kuptim edhe nëse ty nuk ta transmeton mashkulluritetin apo burrërinë. Nuk po diskutoja për pjesën që po ma transmetonte mua apo jo. Në raport me njëri tjetrin, po më dukej domethënë. Ti je një mashkull vetë. Patjetër, patjetër, në këtë aspekt, burrërinë dhe ndjeshmërinë që ti je një mashkull tjetër. Patjetër, po në këtë aspekt, në moment që është ekziston takimi, domethënë midis një mashkulli dhe një femre, është femra ajo që duhet të jetë brisht, duhet të jetë ajo që duhet të përkëdhelet në mendimin tim gjithmonë. Unë nuk jam e brisht nga natyra. Këtë rol më duk sikur e kishe veshur Argjendi. Unë nuk për më nuk e kuptoj. Ku u përkëdhela? Argjendin edhe të kaloj të vajtë. Ma tregoni pjesë të asaj çka peti, ku unë isha pak më i përkëdhelur. Po pra ta tregova në mënyrën e të folurit, në mënyrën e të shprehurit, të pak nuk shoj pashun. Ishte shumë i mirë sjellshëm ka dashur të thotë, edhe ndoshta i duket më shumë si një raport shoqëror, më shumë se sa një takim me të shoqërinë. Ta themi një herë mirë se një mashkull i sjellshëm është edhe burr.
se zakonisht gjithmonë keni këtë që më thonë prirje me mendu se veç ata që janë arrogant, ata që duan duken agresive, kështu edhe i quim bura. Absolutisht jo, nuk janë të pjesa e arrogancës, janë më shumë të pjesa e gentilezës, dhe te ke shumë drejtë në këtë pjesë. Okej, Ada? Bëra mua më pëlqen takimi me Ridvanën dhe Argjendin, por një gjë, do më thonë, këta, mua më duke sigur Ridvana e përdor pak Argjendin, vetëm për audiencë. Në mënyrën se si flasim bashkë, sepse këshu një tërheqje, sa të dy s'kan fare, nuk të njëllë nga si më shtënë. Se më ndonë që s'ka të dybe, po më ndonë që shumë erë të thuashtë. Më ndonë si shikojnë. Po mirë është prapa jo emocioni, e impakti parë, këta se kanë fare, kanë vetë mënyrën në të folurit. Unë doja të kundërshtoja edhe në të kjo pjesë, sepse unë i kam parë dhe në shikime dhe mënyra se si edhin ku e mërdetit kanë pëlqim. Jo vetëm të takim flasim edhe këtu në studio. Vetëm të thjesht plan. Por unë doja të vizoja një shkojmë aty në takimin e parë, që ne kemi me njëri tjetrin, dhe të fillojmë të flirtojmë në gjëllë formë me njëri tjetrin. Unë jam kurioze për Argjendin, që ta di a duhet i jap apo zuhet i jap një mundësi të dytë, edhe sigurisht unë do pyes Argjendin. Për këtë, për atë do pyes edhe ai. Të shuaj unë kurëshet e mia, kurëshet e mia dhe pastaj më zot pasioni, më zon gjithë emocionet. Okay. Në momentin që unë shuaj kurreshtet, jemi mjaft të rritura, që analizojmë gjërat pak më shumë se sa zakonisht analizojmë. Nuk mund ta lë veten tim të lirë bora në këtë moshë, unë jam sot të rrjedh vetëm drejt emocioneve. Unë nuk po them ti. Unë e di shumë mirë çfarë dua nga një person ose nga një individ. Po ti ju nuk keni fare emocion si çik. Unë do të tek pjesa tjetër që the Ada. Ti the Ridvana po e përdor Argjendin. Po, ashtu më duket. Vetëm për audiencë. Po pse nuk mendon se Argjendi po përdor mua ndoshta? Kur ne jemi vetëm 5 goca. Nuk e di, mua ti më dukesh më Argjendi vetë kishte këtë pikë pyetje te vetja vet. Edhe ti jo, nuk e ka nga ti përdor Ivana. Kam pak dyshime, por nuk ka të bëj me nuk e ka fare me takimin ata. Për audiencë, jo të betoj. Kjo është shumë e thjesht për audiencë gora. Po duhet me një përgjigje, sipërfaqësisht ta shohësh kështu mund duket deri diku të jap drejt, sepse është vetëm pjesa e parë dhe vërtet jemi njoftuar pak okay. Më zyrtarisht, themi kështu. Por ama ta siguroj se kimia mes nesh është, unë e ndjej edhe kur ajo më shikon, si thosh unë kam qenë shumë rehat aty edhe zakonisht me një femër që nuk më pëlqen, nuk ndiem atë rehat edhe nuk hapem, si thosh, të flas për jetën time. Por ti ke drejt sepse nuk e ke parë akoma takimin e tërë. Mirë, sigurisht, flasim vetëm për këtë pjesë të parë të takimit, më vonë do të ndjekim edhe pjesët e tjera, po Edi. Po, atë edhe një pyetje gjatë të incizimeve, çka kanë bërë, çka ka folë ky çuni Argjendi, puna moshës, kur do të thon kur ka dalë në shtëpi, me 15 vjet a xhëgjova mirë. Po. Ajo është për mua diçysh se unë me 15 vjet akoma jogurt akoma hunger. E vlerësojmë apo ndonjë? Jo, unë nuk e besoj asgjë. Pse nuk e beson? Ne. Nuk mund të kemi pavësueshëm. Mund të kemi pavësueshëm, por ne nuk mojmë rrejt kur për një sajn ku botresh dia. Po çesh me 15 ti akoma në shkollë jekon. Po ne kom lënë shkollën më rreth. Ti ke lënë shkollën? Eduard ndoshta është ndryshe për ty sepse ti ke lindur në Zvicër. Edhe lehta për ty ka qenë shumë më lehtë, mund të ftoj të pyesësh prindërit e tu në çalloj. Jo, po kjo s'mundet më. Çfarë drejtimi, çfarë mund të ke shkuar ti? 15 vjeç. Me biçikletë, çfarë mund të ndan? Me biçikletë. Në Itali me biçikletë. Po jo marron jam kanë Itali tu jetu, kur i kom pas 15 vjet edhe kom lanë familjen, kom dalë prej shtëpisë, kom ikë në qytet tjetër në Itali, kom gjet punë dhe jam bërë zoti vetes. Edhe kom filluar me fitu lekë për veten. Tash nga Kosova. Do të thonë ti shkollën e ke lënë, je drejtuar punë. Unë kom ndërprer shkollën e mesme pa. Do të thonë a ki shkollë të kryme ti? Ke bën shkollën? Pse po do më ditë? Kush të fut në punë 15 vjeç? Po kush të fut në punë 15 që ajo është jam kurioz me zë, kush nuk fut në punë. Po ndoshta është një ilegal. Po ndoshta është po. Jo. Ka punon me zë. Ne kuptojmë pak të gjithën Argjend që ti jemi më të qartë të gjithë. Pra ti në moshën 15 vjeçare ke lënë shkollën, ke punuar ilegalisht, po thua? Nuk ka qenë ilegalisht në Itali, ligjërisht mund ta punosh një jetë mitur. Ilegalisht. Patjetër që po. Jo, po si mi po. Për punën që edhe Argjendi ka bërë. Patjetër që po, ka ligje edhe atje. Po për shkollën si e ke bërë? Ka rregulla tjera. Shkolla nuk e ka bërë. Paralelisht apo më vonë nuk e ke vazhduar më shkollën fare. Nuk e kam vazhduar. Jo. Unë faktikisht nëse duam ta themi kështu botërisht, nuk jam i shkolluar, nuk kam një diplomë ose diçka. Sepse jeta, vështirësit, situatat në familjet, sjellin ndoshta nganjëherë në një situatë që duhet vendosesh e thash edhe aty, ku për mua në atë moment para ishte më e nevojshme të punoja, edhe ti ndihmoja familjes sepse
ishte një kohë ku vetëm babai punonte, nëna për probleme shëndetësore nuk punonte dot dhe gjendja financiare nuk ishte nga më të mira, themi kështu. Edhe në atë moment është për të vlerësuar në këtë pikë. Absolutisht, po, dhe e Tambora. Por çka ndodh nëse ti nesër mas nesër ki familje, ki grua, ki fëmijë, ti e din ashta që shu ardhë koha, do më thonë, pa diplomime, pa dokumenta, do më thonë, që ki... Ska sens fara. Ski kur gjo me bukë, do më thonë. Qka bënd ti nëse vjen zori, ka dhore se Alon nuk e marrova fjallën. Qka bënd ti nëse vjen zër e nuk ki të li farë as diplomim, as shkollë, qa ki me boti, që shdo me qumë paret në shpi, që shdo me rritë. Argen, të lutëm, Argen, vetëm përgjigje në pjesën tjetër të programit, sepse më duhet pa tjetër të shkëputëm për një hapësirë të shkurtër publicitare, dhe më pas më të i thesh përgjigjen Edit. Për pare se të kalujnë publicitet, do të ju jap edhe disa informacione për MND. Linja Forever Young nga MND është linja dedikuar rinisë të përjetshme. E provuar tashmë se jep rezultate që në dy javët e pare të përdorimit të saj, kjo linjë u kthye shpejt në linjën më të preferuar nga femrat e moshës mbi 30 vjeç. Përmban serum Forever Young 6000 lek i pasur me acid hialuronik me 3 pesha molekulare të ndryshme, i cili ofron hidratim të thellë të lëkurës, ekstrakt kërmilli dhe probiotik. Ky serum është një eliksir i vërtet bukurie. Krem për syt Forever Young 3000 lek i pasur me gjalp bimor si ai i mangos, por edhe ekstrakt kërmilli, vitamin B3 dhe B5. Është ideal për të dhënë rezultate në rrudhat e zonës së syve. Krem Forever Young 6900 lek i pasur në acid hialuronik me 3 pesha të ndryshme molekulare, por dhe një kolagjen të rrallë i njohur si ai i rinisë së përjetshme dhe ky krem ofron rezultate të shpejta kombinuar me serumin dhe kremin e syve. Telefono tani dhe përfito ofertën për vetëm 16200 lek. Kalojmë në publicitet. Sërish në studio në pjesën e dytë të programit, në fakt që në pjesën e parë që ndoqëm një pjesë të takimit të Ridvanës edhe Argjendit, gjithsesi shumë diskutime pati edhe në studio lidhur me ato që kishin folur Ridvana dhe Argjendi në takimin e tyre. Ne do të ndalim edhe tek pyetja që bëri përpara pak minutash Edi, por fillimisht do t'ju jap disa informacione për Açaj One. Nëse doni të humbisni në peshë në mënyrë të shpejtë, të shëndetshme dhe pa efekte anësore, është koha të përdorni Açaj One. Açaj One është një produkt plotësisht natyral dhe ka certifikimin me vulën bio, prodhuar nga kompania spanjolle Luminesa në Barcelonë. Larg dietave drastike, suplementi redukton ndjeshëm oreksin dhe nuk përmban kafein. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj. Këshillohet të pijet rregullisht 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në drek, gjysmë ore përpara buka. Përdoret si nga meshkujt po ashtu edhe nga femrat pas një limit kohor. Këshillohet të minimizoni brumrat, sheqerin, alkoolin dhe efektet e humbjes në peshë do të jenë të dukshme që pas javës së parë të përdorimit. Suplementi mund të porositni në luminesen.com nga i gjithë bota, ndërsa në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni në adresat e shkruara në ekran. Açaj One gjithashtu ndikon në përmirësimin e sistemit tretës, sistemin imunitar dhe metabolizmin. Në Kosovë dhe Maqedoni posta është falas dhe pagesa bëhet kesh në momentin e dorëzimit të pakos. Dhe t'i kthehemi edhe një herë pyetjes së Edit Argjend. Jo, dhe isha mi thonë se jo domosdoshmërisht duhet të kesh një diplomë ose shkollë krye për me hangër ose për me jetu. Këta unë të siguroj edhe të siguroj një gjatë tjetër, se ja kom dalë një... Me siguru, së më nëshë me siguru, kur gjove që dekën, më nëshë me siguru. Unë e ta garantoj prej eksperiencës se një jetë ja kom dalë shumë a mirë, se shumë shkullum tjerë deri në moshën 27 vjeçare. Edi nuk qëra, kjo nuk o puna se... Edi pse të qëtë qëtë kjo gjë? Ajo që të si punduhet... Jo, po kjo është e pa besushme diçka, me 15 me dalë, jashtë tashmë, unë po gazetën me 15, unë dhe me thonë, nuk as më shkru nuk më ditë. Po i kem jetë atë dëshme. Nga ditë më është edhe kjo jotë, ja? Po, a po tash me 15 me dalë, jashtë tashmë, pak si... Jo, Edi është nga ta djemë të rritur mirë në lindur e rritur në Zvicër, dhe të ati brezi që ka qenë me fat në një farë mënyre, që ka lindur nga prindër që jetonin jashtë. Por, Edi duhet të dish, unë nuk tani për gjë rastin e Argjendit, po unë njofë shumë njerë si ka nikur edhe 14 vjeç, kanë emigruar dhe sot janë bërë biznesmena njerës. Unë nuk jem kam voli që nuk ka pas sukses, Arjan. Të thjeshtë të puna 15 vjeqar me dollë, dhe me thonë, me hinë punë. Dhe kanë ecur për para, dikush nuk ka ecur rajtë shumë. Se unë vetë kam antarë të familjes që kanë hecë, dhe me thonë edhe ata jënë kontria. Atëherë, kështë ti bjetë në brënda me fjallë të tua. Bora, bora. Po për mu di qesh është e pa besushme. Po është për ty Edi, se ki pas një jetë tjetër, unë kom pas një jetë tjetër. Po nejse se u mërë gjithdoj gjë kejtë këto. Doj që Argjendi gënjende bën drama vetëm për audiencë. Po nuk fitohet vëmendja e publikut me drama.
Se në moshën 15 vjeçare ti nuk merr kurrë në punë. Çfarë punë ke bërë ti 15 vjeç? Çfarë punë ke bërë? Çka e ka fola manet? Ku? Ku? Po, ne kemi një problem edhe me këtë tip përgjigje. Ai Juli sigurisht mund të punosh sepse në vendet të cilat ofrojnë punësim, edhe 15 edhe 12 ti mund dalësh përndarsh të tjerë. Çdo kush lutet. Kam si punësimi gjithmonë nëse ditën. Problemi me argjendin tani nistet për në Parlamentin Evropian dhe të presi ty atje. Kaq kish. O zot. Unë po duam të kam. Vetë tek fakti tipit përgjigje se ki qefti mu merë me qështi sene. Unë kam emrin Juli, jo tipi, tipi drejtov vetës. Unë ta arrova emrin, asë më ku du me ta mbajt men. Unë i tashë... Ku jetë ose më s'fal fare? Jo, po unë të foli. Nuk lejojt më drejtojt kush pa emrin. Po unë nuk ta them emrin. Vazhdo fal me vetën, vazhdo fal me vetën. Ju të dhima dilin pa shëtel. Zhur, zhur, ma carove, pësa carove. Unë e thash ma here, thash një tali lejohet, ka ligje edhe për të mitur, në moshën 18 vjeçare që mund të punojnë. Sepse janë ligje që të bëra pikrish për ato familje cilat kanë nevojë. Po, kështu me krejtë, krejtë, është ai ishte sume vishënjë. Është ai publikshën vriti, po mund jetë ai publikshën pra më të rdojnë. Kjo ka përnu, kjo ka përnu, kjo ka përnu, vishë një sen të sharoj, nuk është viktimizim. Une u njoftova me Ridvanen, e thash se ma bo një pytje, në lindi pytja kështu edhe merë spontanisht mi të regu se une mum jetëm kam su deri që tash me konë qështu që sham se e kum lonë shpinë shumë heret edhe qështu një në këtu në Shqipnim ka rafi jeta edhe për këtë arsye nuk deshta mu viktimizu. Lindi pytja këtu e thash historin time. Nuk kam nevoj për viktimizim, unë jam njeri ma i lumë të rëmbot, jo, ma në heretan jetën nuk shumë lirë. Ajo sa e preku atje, nuk u morë me atë temë. Okay. Asë sjaroj, asë shkoj. Ishte Edi që i bëri një pyetje dhe i kërkoj sjarime duke mos besuar dhe duke akuzuar për një gënjeshtër të mundshme, ndaj ai po shpjegon. Prandaj nuk ka lidhje Julias për viktimizim, sa ai po shpjegon, po jep përgjigje pyetjes që i bëri Edi, nuk nisi këtu të mbante një fjalim mbi vështirësi. Duket qartë ai janë tani. Këto fjalë janë kota të vazhdojmë. Një gjë që duket duket. Si? Një gjë që duket duket. Gjithsesi, më duhet të kaloj edhe në pjesën tjetër të takimit për të parë pak më tepër nga Ridvana dhe nga Argjendi dhe më pas diskutojmë sërish këtu në studio. Shohim pjesën e dytë. Atëherë unë propozoj të bëjmë një gëzuar për takimin tonë të parë. Patjetër. Për neve? Po. Vetëm për të parin. Që nuk do të jeti vetmi, po thoja. Ku e din ti që do jeti vetmi? Sepse dua. Kush të siguron ti? Ta thash më herët se unë kur dua një që fitoj edhe për këtë arsye po mendoj se të ketë një të dytë. Ta shohim. Po këtë të më filen? Këta janë për ty, këta i kam menduar për ty, por që nuk do t'i fitosh aq lehtë. Okay. Kam menduar një gjë. Për çdo trëndafil që do marrësh, për çdo ngjyrë trëndafili, dua një përgjigje shumë sinqert nga ty. Gjë që do më ndihmoj mua edhe ta kuptoj pak karakterin tënd edhe mënyrën se si ti e bër. Po. Karakterialisht po mendoj. Thuaj. Të fillojmë nga ngjyra e verdhë. Po. Sa është pak edhe roza, po ç'o. Të gjitha e kanë. Por nuk do ta marrësh. Oh, okay. Pyetja për trëndafilin është, sa gjeloze është Rita? Uff, kam qenë faktikisht shumë gjeloze, Gjen. Kënë ndryshuar? Kam ndryshuar, kam punuar me vetën, kam punuar shumë me vetën, edhe okay. Kam thënë, okej, okay, kam pas disa eksperiencë, ndoshta edhe në shëshëri me pjesën e gjelozisë, edhe nuk më ka ndikuar farë, po zivish këtë gjelozia dhe mendoj që si shumë dëmton mua, mund dëmtoj edhe tjera. Edhe kam vendosë që të punoj me pjesën e gjelozisë, dhe më thëmë. Edhe pse mendoj se jam gjeloze për në vetës shumë. Për gjelozinë. Na. Do shkoja me të dytin dhe po e marrë të kuqin. Po, që... gjyrejme preferuar. Vërtet? Po. Ua që në studio, kur që faqet a kimi jonë të vishë veshën në kuqe? Oh, të një të gjej pak ustanit, po mendoj. Pytja që do lidhej me ngjyrën e kuqe, sa romantike jeti në një lidhje? Mendoj se nuk është jam shumë romantike, më shumë se se jam pasionante. Jam më shumë pro pasionit e se romanticitetit. Duke që një tip romantik nuk është se pjesa ose personi tjetër duhet tjetë me pa tjetë romantik, shu që e plëtsuami. E fitova të këto. Do vazhdoj me ngjyrën e bardhë. Ngjyrën e bardhë. Se mos ngjyrë jote e preferuar. Që simbolizon paqen. Po. Më karakterizon në fakt, por nuk do ta marrësh. Shtëpia apo jashtë shtëpisë të karakterit. Brenda në shpirt. Okej. Okay. Jam po kaq i bardhë sa kjo lule. Po mendoja sa paqësore je ti për shembull në një lidhje, sa në një grindje ose ta bëj pyetjen më ndryshe, sa hatër mban
Sa që atë mbojnë hatërin. Ok, shumë e goditur, Argent. Unë nuk mbaj fare hatër, qoftë edhe debatë me shëshërin, nuk e di pse. Pastaj duke shumë jëmbël, se përse se do kemë kodë mbaja hatër me ty. Tua. Nëse vazhdojmë shtu gjithmonë. Kemë rriton një këtua. O, këtu. Pëlqenë komplimentet. Po, i pranoj me shumë dëshirë, për edhe i bëj. Ja. Kam të rëndafili në roza këtu, të cilin do ta... Unë do ta lidhja me... Me shoqërinë. Po? Janë të rëndësishme, ose ke shoqëri të rëndësishme njëtë? Po, edhe i kam shumë avantgjata, praktikisht. Ah, po. Okay. I ruaj marrëdhëniet, ose mendoj se është pak e pjesa që ruajm njëri tjetrin. E kuptoj. Po, nuk është se kam shok, kam koleg, po kam më shumë shoqë, nuk e di pse më ec më shumë gocat mua veti. Sigurisht. Po shoqër, se nga një herë, sidomos kur nuk i njoh shokët e partnerës, se di pse ndjej gjithmonë territorin e cenuar. Po atë gocën, pse e bën kështu? Është flirtim, themi ne këtej. Është flirtim? Pak flirtim, pak flirtim. E shikon të më flirtoj pave dje. Në shumë Kosovë dhe një pak fis. E kam gjak. Kosovë. Të duke më t'i fis. Se varet si e merë. Që pojë këshu o thellë në sy. Edhe më duke shpak fis. A, që ka jetë. Po më pëllqa. Këtu kam edhe një trëndafil tjetër, për cilin unë nuk kam një pyetje. Po. Por jo me kotë zgjodha dy trëndafilat e kuq. Po. Këtë do ta marrësh kështu, sot do ta marrësh lehtë, do ta fitosh lehtë, them kështu. Po, lehtë. Por që ky trëndafil do shndrohet në një tufë me trëndafila nëse marrëdhënia jonë do vazhdoi po kaq mirë sa filloi. No, okay. Urojm. Uroj edhe. Shumë originale kjo mes të rëndafileve takimi juaj. Po, e mendova si qysh me bo pak ma naturale, originale me bo dhe ato me u përgjigj. Edhe përgjigje që i mora kënë shumë të mira, shumë të sinqerta, i ndjeva, i besova. Qysh e merë shumë mirë edhe në atë pjesë u patë mundësi me u njoftë shumë me njën i tjetërin. Vetë bana, pëse patë një këshu ndërkoj që Argjendi fliste një Nuk e di, ndoshta nga që ishte njerë ngrot, njerë ftohtë dhe nuk isha piru i tre orë edhe për këtë arsye, ndoshta nuk isha nga gjendja absolutisht, kam shumë energji pozitive. Tani më shumë ke vuajtur apo je kënaqur në këtë? Jam kënaqur, por a mund si shupim pak kuptimin e mirë fjalës, a? Po e shijova që si unë kam shijuar shumë takimin me gjendin, ashtu si dhe prezencën e gjendit. Mendoj pyetjet ishte shumë goditura, më pëlqeu faktikisht më pyetë sepse gjatë pjesës së parë, gjatë fillimit takimit isha unë domethënë që pyesja gjendin si qysh pse kështu, pse ashtu. Edhe mua m'pëlqen shumë ti pyes njerëzit. Ndoshta nga njerëzit kur m'pyesin, më drejtojnë një pyetje, mua m'pëlqen ti pyes. Ti kthehet përgjigje me një pyetje, nuk e di pse. Edhe thjesht me agentin merrte shumë mirë që kishte gjetur një metodë pak. Tani më duk mua apo po. Ti gjithsesi në atë mënyrën tënde dukesh se doje ti tërhiqe vëmendjen Argentit. Bora kam pjesë. E kërkoja atë përkushtimin e tij ndaj teje. Jo, nuk do të kjo se ndoshta në marrëdhëniet e tua të mëparshme mos ta kam munguar pa kjo pjesë edhe tregosh kështu që në fillim e kujdesshme. Jo, nuk është kjo, faktikisht marrëdhënia ti më të rëndësishme nuk më ka munguar për kushtimi absolutisht. Por këtë veçori që kam që dua për kushtim e kam pjesë time, edhe mendoj se ta kërkoj vetëm tek Argjendi, po edhe me një djalë tjetër që do zgjedh në takim. E kam pjesë time, edhe ndoshta është pjesë provokimi më shumë se sa për kushtimi që undua nga ai. E po kush nuk do që të na përkushtohet tani dhe në shoqëri, jo në lidhje pastaj me partnerin, s'ke asnjë faj aty. Po duhet pak më veçantë të Ridvana se vazhdon të qëndrojë ftohtë stoike, po prapë kërkon këtë. Është ka lidhje me natyrën e saj që ndoshta është. Është pjesë e natyrës time vërtet. Unë mendoj se ajo e din se vëmendjen tënde ka. Aha. Po vetëm po don më mbajt. Se e din se unë edhe distancohem shumë lehtë, jam kështu tip. Për shembull, nëse ti më thon është me rre hekurin sa është i nxehtë, kështu tip jam unë. Se nëse ftohet pastaj edhe distancohem. Kështu që po unë po duna me thonë se në takim e kam bajt shumë vëmendjen tem, unë jam një qaq rahat sa më ka interesu kur gjo për rreth, jam koncentru shumë dhe jam kon qaq i sinqert sa nuk e dija jam kon në herë qaq i sinqert me një femër në takimin e parë. Gjithsesi kjo më shumë, gjithsesi kjo më shumë duke në pjesën e dytë, në fakt se në pjesën e parë këto bën një pyetje me njëri tjetrin, po Argjendi ndërkohë që i fliste sy nuk ishte Ridvana, por shikonte për rreth.
Ajna Silta dhe nga Ridvana, ndërsa në pjesën e dytë ishte... Pati më shumë flirtim, më ndonë? Në të dytën, po, më shumë. Arja, më pëlqeu, pati flirtim të... Pa tjetër, se... Ishte shumë sheqerë këta të dy, a më ndonë se kështu do janë? Kaluan disa minuta që ishin takuar, ishin ururin të avolin, kishin pirë një apo dy gota verë aty rotu. Disa. E tëra, brëmje ishte bërë më te për erësirë, që ishin disa element të tjera që të... E favorizonin të pjesë. Që favorizonin atë komunikim dhe që e kishin dhe në pjesën e parë. Pjesa e dytë përforcoi atë që thash unë për Argentin dhe Ridvanën në pjesën e parë dhe dua të theksoj një gjë se ma kujtoi edhe Arlida për sa i përket vështrimit, një vlerësim për Argentin se më dhe mundësinë të them një diçka të rëndësishme se ne shqiptarët jemi i vetmi komb në botë, po a them me siguri që kur bëjmë gëzuar nuk shikojmë në sy. Shikojmë ose gotën, ose tavolinën, ose majtas, ose djathas. Dhe gjithë bota nuk e ka për ofendimin më të madh dhe për mos respektin më të shprehur, domethënë ai një personi kur nuk e shikon në sy. Dhe Argjenti e bëre këtë gjë, unë e vlerësoj dhe shpresoj që ta bëni dhe ju të tjerët, se nuk e kemi zako, pavarësisht se në traditën tonë shqiptare dollia është jo vetëm e shikon në sy, po ngrihesh në këmbë. Po sot shqiptarët ne nuk shikojmë në sy kur bëjmë gëzuar, ndaj të përgëzoj për këtë gjë. Një detaj po që do të thotë shumë. Do ju jap fjalën të gjithëve sepse shoh që duan të gjithë japin mendimet e tyre, sidomos djemt mbrapa, por edhe vajzat duan të flasin për këtë takim, por vetëm pas publicitetit. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër dhe kthehemi pas pak. Jemi kthyer në pjesën e tretë të programit dhe përpara se të shkojmë tek pjesa e fundit të takimit të Ridvanës edhe të Argentit, do t'ju jap disa informacione për Sodermix. Sodermix, krem fantastik për riparimin dhe fshirjen e shenjave në lëkurë ose siç njihen në gjuhën mjekësore cikatriçeve. Sodermix përdoret me sukses tek shenjat e ngelura nga aksidente të ndryshme, traumat fizike gjatë jetës, operacionet, përfshirjet ose eksocezariane të lindjeve dhe shenjat nga të gjitha llojet e djegjeve të lëkurës. Sodermix normalizon simptomat tek njerëzit që vuajnë nga psoriaza ose iktioza, si edhe përmirëson striat e lëkurës tek femrat. Sodermix riparon ose fshin të gjitha shenjat e vjetra dhe të reja të lëkurës. Lyeni shenjën tuaj në lëkurë 2 herë në ditë lokalisht nga 30 deri në 90 ditë çdo ditë. Mund ta gjeni në çdo farmaci pa recetë, produkt zviceran sjell në Shqipëri nga Incomed. Dhe të kthehemi edhe një herë takimit. Kemi edhe një pjesë të fundit të takimit tuaj për të ndjekur dhe më pas kthehemi në studio për ta diskutuar të gjithë. Mendoj se kjo vera ishte pak e ngrohtë. Vërtet? Je ti ai tipi që gjithmonë mban atë atmosferë nivel? Po, pasi gotë verë. Wow, okay. Trik i mirë. Po filloj të mësoj disa trike që duhet t'i përdor. Ndjesin që po ma falë sonte, po mduket se e ndi shumë mirë. Po. Edhe, është gjëna, mos me u taku prapë. është gjëna. Po, valaj. Po, është gjëna. Shohim tani, si dhe shkoja ajo pjesa e... E zgjedhjeve. Edhe në studia, po, mënyrë se si ti do reagosh për këto reagime. Unë uroj vetëm që ti në studio të mos jesh tip tjetër, sepse tipi që po njohë tani është shumë i mirë me të ndrejtë, nuk po më pëlqen shumë, të mund jemi edhe vetë shumë rehat. Do... Të këtoj atë të kur kishim një debat me Julin, po? Të shkurëtër, edhe në moment që ti të përpishë që të reagoje, edhe të flisje me Julin që... Unë reagova, nuk po, reagove, të kishë, okej, okay, këtë me ndjesë, reagove, si kërish të reagosh, të bëtë kjallë për mua. Edhe... Do reagoj gjithmonë kur femrat nuk trajtojnë në një nivel të mirë edukues të mund, për shembull, në lloj edukate, patjetër gjithmonë. Si ishte ai debat? Jo, thjesht përgjigjet e ti, mënyra se si çasej, mënyra se si fliste, nuk më duket, sidomos nuk është në rregull në një dating show ku ti ke ardhur dhe po kërkon të njoftosh femrat. Mm-hmm. Edhe ai u vërsul si tush erdhi me sepatë në dorë dhe po donte të nxirrte nga studio atë natën e tij. Po, ishte si më intereson ai pjesa më shumë, pjesa jote ku ti në momentin që po flisni, mund po mbaroj diskutim me Julin edhe po shikojmë njëri tjetrin edhe ti kishim një shkelje syri. Ti erdhi instinktivisht apo? Më erdhi shumë instinktivisht edhe tani që po ma thua po e marrë mend se e kam bërë një shkelje syri, po nuk e kam bërë në qëllim. E vën shpesh mendoj, e vën shpesh për fitimin e tuaj. Unë flirtoj me sy, po ta dash më herët flirtoj pa vedije. A flirtoj me gjitha agjenda po? Jo, me atë që i sinqertë ti kthej të trëndafyet mbrapsht. Mi famën që ma jep atë ndjesinë që unë mund të flirtoj me të, e bëj. Takimin shkoj shumë mirë, një ditë do ishte super. Ta shohim atë. Kjo është një propozim. Kjo është një propozim. Do më thënë parë në sola unë, ditën e sjellë ti propozim. Po të ftoj unë. Po. Nëse e pranën, do më thuash në studio. Po, pa tjetë në studio. Rite bukur.
A e ndjen konkurencën në studio pak mes femrave? Nuk e mendoj kështu faktikisht, nuk mendoj se shkallë duhet konkurencë, sepse secili janë 5 tola, 5 goca, 5 vajza, domethënë. Po deshëm apo s'deshëm do krijohet ai ndjenja konkurrencës në kuptimin që do të ketë një djalë për cilën do luftoni të dyja, që do u pëlqej të dyja, jo që do luftoni për vajzë, do luftoni të dyja. Pse se mendon kështu? Mendoj se nuk do dëshiroje të ulesh në atë pozicion që do detyrohesh të luftoje për një mashkull. A lufton apo dorëzohesh? Luftoj për gjërat që mua më interesojnë dhe që shikoj tani. Po mirë, pra, ta zëm se aty është një djalë për cilin ty tre zemra dhe nuk po don ta mbacësh, po don ta fitosh. Atë do t'ja lëm pak edhe vinësis programit, sepse zemra merr kohë është ndraj për njerëzit, si mendon ti? Po, atë ka rre zemra për në ideal aty brenda deri tash. Poemri i dytë që dhe atë ditë që ishte ajo djali tjetër nga Kosova, Edi, pëlqej ti the veç për shkak të thënjes. Po, sepse ti e sheh veten sikur grua të fortë. Po, nuk e shikoj veten domosdo me Eduardin. Ti e pëlqej shprehja dhe mendoj se ke kuptuar pak në studio. A nuk të duket atëherë e nxituar të thuash emrin e tij vetëm nga shprehja? Jo, sepse nuk dashëm më shumë. Jo, sepse ishte. Po nuk dashëm më shumë. Çfarë veti? Ishte një shprehje. Çfarë veti? Unë dashikimet. Kjo ishte edhe pjesa e tretë dhe e fundit e takimit tuaj, po Argent, më thuaj, ti edhe në jetën tënde të përditshme, po themi kur takohesh me një vajzë në një takim romantik, kaq shumë përfshihesh? Po. Vërtet kaq shumë? Po. Po unë në fakt jam 100% kjo që pat tani. Edhe në jetën e përditshme edhe në takime pa kamera këto gjana. Unë kom vendos këtu brenda me kamerëtia ime edhe kështu dhe jem gjithmonë. Po, edhe nga një herë e shoh edhe këto sikur të psi temen se nashta masanej lidhja me qatë femen nuk shkon që shduhet, po unë veç jam përfshin të. Se di, po e kam, së mëj me hek. Okay. Mua më pëlqeu shumë Bore që e vuri pak në siklet të rritën. Në këtë pjesë e pas që u vu pak në siklet, kur po fliste. Të cila pjesë e pe sikletin ti? Tek pjesa e fundit që po të pyeste për ju të dy dhe për studion dhe për Edin. No, okay. Edhe nëse ndoshta nga që nuk më pëlqen që ndakimet e mia të përfshijm shumë e pjesën e studios, ndoshta, por që agjendi kishte pikpyetje dhe do t'i jepje përgjigje. Mund të zgjidhe mos përgjigjen, po mendoj se meriton pjesësh. E respektoj as sa t'i jap përgjigje për pjesën e situatës që kishte ndodhur në studio me. Unë nuk e kuptoj një gjë, ç'është ti del në takim me një gocë e fol emrin tim. Domethënë Qa që e interesant, du më thonë, kokë shnone? Jo që jetë ti interesant, mu më interesant që ka me ndonë femna që e kam përbal, edhe kjo... Po përbal, ti ku t'jesh përbal, më taj, ti du në full për vetën tonë, apo të në sfor për mu. Po kjo në dit i përmeni dy emra, në ata emra ishe ti, mund t'kishtë qenë, ai tjetri du t'kisha full për ta, jo që desha t'flas për ti, apo të tonë, apo jo. A ko ke gjelos ti pse po pit për mua? Po jo për ty, më të merë direkt. Ti qëllove, ishte emri që tha edhe qëllaj Edi. Po ta mund të kishtë qenë bashkimi, a i tjetëri... Po ti idol, ti idol... Edhe më më interesant... Ti idol në takim më njëftu më të, ju më full për mua... Am pyti një qka, prit asë qëraj. Më interesant, kërë kam përbal një femen që mu më interesant, kam interes për to, du me ditë qëfar mendime ka. Edhe du me ditë edhe për... E kom pyti edhe për gjemë të tjerë. Po atë ditë ajo tha, emrin tonë dhe për këtë arsye unë thash, çka të pëlqej të Edi, apo vetëm thënja. Dhe ishte ajo që unë mendoja në fakt. I pëlqej vetëm thënja që i kishe thënë, asgjë tjetër. A vetëm thënja të pëlqen ty? Atëherë për takimin. Çfarë kishte për të thënë Ridvana? Eduardit? Po. Do të thëshë atë ditë pëlqeu thënja, tani ndoshta mund të pëlqej disa gjëra që ka. Ka një vot gratë fort apo? Çfarë ka Eduardit? Disa gjëra interesante, pëlqen se është shumë aktiv dhe më duket arrogant. Në sa gjëra po. Pëlqen se është arrogant? Jo, nuk pëlqen se është arrogant. Më pëlqen se është aktiv. Ndoshta edhe mendime, është i shpejtë mendime, edhe më pëlqen fakti që është i drejtë për drejtë. Mendoj që deri diku e di çfarë don. Deri diku. E di çfarë don. Arroganca nuk më pëlqen, edhe pse ne të dy jemi arrogant. E di çfarë don. Kalojm, po. Për takime nuk është se kam ndonjë gjë për të thënë. Realisht, jo se kam asnjë gjë as me vajzën, as me djalin, as Argentin, as me Ritën, po nuk kishim fare emocion. Dhe e dyta jashtë takimit, më rë pjesa takimit në backstage, më thënë backstage, tek dhoma e zhveshjes, ngjova Ritën, domethënë që tha një shprehje. Nuk e di pse, po sa më shumë ditë kalojnë, mendoj që meshkujt shqiptar nuk kanë asgjë në shtrat.
Unë e kam thënë të fjali? Po, ti e ka thënë? Jo. Unë e kam thënë të fjali, jo. Mos val me ndonë si jetë i problemi? Jo, unë nuk kam përvuar me shë shqiptarë. Unë nuk kam përvuar me shë shqiptarë dhe më duket shumë pytje, më duket diskucion shumë i cejtët. Nuk thënë që i ke përvuar, thashtë, me ndoj që me shë shqiptarë... Jo, unë me ndoj nga njëherë për disa gjëra, nuk e lotë trurin faret me ndoj. Sepse ne gjithë shqiptarë jemi këtu, prandaj. Po edhe unë për shqiptar kam ardhur. Jo, nga që folë për pjesën e kuriozitetit, që jam shumë kurioze si femër. Edhe unë mendoj Bora kam një sugjerim, nëse këto dëgjojnë diçka pas kuintave apo ndonjëherë zhveshjes, mund të vini të pyesni, po, mund të vini të pyesni, ta seroni kish kuptimin dhe pastaj mund të pyesësh edhe këtu. Jam e hapur. Ka asnjë gjë të keqe që të pyesi edhe këtu në program. Jo, s'ka asgjë të keqe, ne fundi për të jemi këtu. Ti dini ku keni ardhur, po më duket pikë e panevojshme kjo është. Edhe nëse ti do kesh diçka për të pyetur dikë, e mirë është ta bësh në program. Jo, edhe e bëj thjesht më duk pak pyetje panevojshme pas takimit tim të parë. Ata pyes një herë se nuk kuptova. A e the, a nuk e the? Jo, nuk e kam thënë absolutisht në të këllëgish. E shaka mes me edhe, s'ka lidhje. Jo, nuk e kemi thënë fare. Po, është thënë për thënë. E u thënë. Bora, po bënim diskutimin për fustanin e mund të sqaroj, gjithsesi. Po ndimoja Mikele me fustanin, edhe tha, hadha se së ndimojnë quna, bla, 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 hajtë ashtë janë meshut shqiptar gjë, po bëja shaka me të thjesht kjo ishte qështja. Nuk ishte lidhje fare me pjesën e seksualitetit. Shumë vrapo. Po çfarë është situata? Nuk u ofrua si nga djem për të ndihmuar, kështu që të gjitha po ndihmonim njëra tjetrën dhe djemt ishin në terezinë e tyre. Ne ofruam në vetë ofruam aty një situatë dhe ne folëm bazë të tyre. Po çfarë kupton këtë zinxhirin e fustanit a? Diskur dua të mbërthej takat. Po ju thashë të vidhe unë ndihmoj. Ç'a bëni? E mbylli direkt tendën. Jo, unë çfarë gjithmonë. Po mendoj që nëse ne kemi edhe një takim me tuaj, sepse shumë gjëra na bën përshtypje aty. Po duhet të ndalim tek fakti që Ridvana në fakt e ka treguar pëlqimin ndaj teje që në fillim fare ishte ajo, po themi që e bëri hapin e parë, që në puntatën e parë të veçoj. Po nëse ajo nuk do ta kishte bërë këtë diferencim tëndin mes gjithë djemve që jeni këtu, a do kishe shkuar ti vetë tek Ridvana? Po, po. Po është bën pjesë në atë treshën e kësaj peshe. Që është e preferuara ime, në kuptimin që janë tre nga vajzat, cilat i kanë pak... Mund t'i dim, kush janë preferuara? Nëse raporti Argjendit është 5-3 për 5 goca, nuk e di sa do t'jetë raporti im, nga dëshën dhe në cunën që janë. Argjendit janë ato që zjedhë nga tjerë. Kanë tre... Gjistësi. Kanë tre preferin. Barazim aty në raporte... Jo, ajo që ka përshë të më thonë është, unë kam tri preferenca në 5 femna, që i kemë përbalë. Dëshiron të tuash? Do doja të pres pak. Oke, se Mikela me zi po pret. Mikela do të di njërë kush ka qef Mikela, që pas taj Mikela të shërëzohet. A më tem vetëm se Mikela do në pjesë në trejtë? Oke, që anë ke Mikela. A, Mikela. Arjan, si të duk takimi njërë dhe gjithë të diskutimet e tjera pas taj që ndodhëm këtu në studio, se më duke si kur janë të gjithë këshu të etur për debate, sulmojnë dhe kapen bas gjdo në fjale të mundshme. Duket që gjallë reagim, në më thënë qoftë Argjenti dhe Ridvana, por të kjo pjesë e tretë më bëri për shtypi diçka, që e kisha si vredje në dy pjesët e para dhe nuk e thash në lidhje me Ridvanën, që më duke shë Ridvana pak tip shumë racionale, shumë logaritse, kalkuluese, aji racionaliteti që di mirë se çdo bësh dhe çdo dhe të përmbash veten. Kurse te pjesa e tretë më pëlqeu se ishte çliruar nga ajo formë zyrtare, si ta thuash, nga një takim që mund të ishte një takim i këndshëm me një koleg pune apo në një marrëdhënie pune, në një vajzë pastaj që dhe disin më duk sikur flirtoje në një farë mënyrë dhe për merit e Argjentit që në pjesën e tretë e kishte ishte bërë më dominues në bisedë. Efektivisht. Dhe duket se ti e shijove më tepër këtë pjesën e tretë. Po mendoj se është edhe pjesa e emocioneve, se ishte diçka edhe e re për të dy neve, do të thënë, ndjen pa siguri edhe në shoftë në komunikim, edhe për atë arsye pastaj, edhe ne vetë kuptuam se sa më shumë që kalonte koha, ndërkohë që rrinim njëri tjetrin, do të thënë përballë kamerave, ndiheshim edhe më të lirshëm. Megjithatë, un kam një frikë për ju të dy, dhe kjo më tepër prej teje, sepse ti dukesh thash racionale, logaritse dhe një person që di ti kontrollosh shumë mirë dhe ti menaxhosh ndjenjat, ose ti kamuflosh në mënyrë më perfekte të duhur. Shpresoj që të mos ndodhë kështu. Shpresojmë, nuk e di. Tani ju të dy çfarë do të thoni në fund fare për takimin tuaj?
që do të ketë një vazhdimësi, jam i sigurt. Që janë gjitha gjasat, nga takimi i parë janë gjitha gjasat që të ketë një vazhdimësi të njohjes. Ritvana? Po, mendoj që do ketë një vazhdimësi të njohjes tonë, por patjetër gjithmonë për mendimin tim pa e shtyrë njëri tjetrin që jo ti nuk do të bësh këtë, jo ti nuk do të bësh këtë, sepse nuk do të harrojmë që ne nuk punjemi vetëm, ne të dy jemi një program që do ta lëmë njëri tjetrin timit lirë. Edhe nëse jam jashtë, un jam shumë pro marrëdhënieve që japin liri njëri tjetrit që të kenë kohën e lirë edhe për veten, ëh. Po në këtë rast flasim për kjo është një ndër karakteristikat që edhe unë i kam, kështu që në këtë pjesë jemi shumë okay. Sa mirë, pas keni gjërë më kryesore, pas keni përbashkë. Okej, mirë. Kështu kemi mbritur në fund të programit për ditën e sotme, por në fakt edhe në fund të kësaj jave të parë të këtij sezoni të ri të Përputhen. Janë protagonistë të rinj, krejtësisht të rinj, histori të reja dhe ne shpresojmë që të kemi sa më shumë çifte në vazhdim. Shpresojmë shumë që ju të gjeni partnerin ideal për veten tuaj sepse në fund fare keni ardhur në këtë program në kërkim të dashurisë. Mirë, ne do të shkëputemi, do të bëjmë pushim të shtunë dhe të dielën, më pas do të ritakohemi sërish të hënën me takimet e tjera të vajzave të tjera. Deri atëherë, ju uroj fundjavë të këndshme. Mirupafshim.